Po mirë me vëllah, pejgamberi Allah ta s'ka qenë i laç për dhije, ka thonë martohu, shka u prit. A i kipon 14 vetë, do është më martu. Jo, një herë të kri fakultet, një herë të shfrinë me haram, e pas tajnë knoqënë në halal. Sa vjetë 15? 15 vjetë s'ki e mu knoqënë në halal. A dini pse? Se mas martesës ja aktivizohen haramët. Alo, ka dollë, ja i pas rupja e rabë, njani bënë ojtëveni, kam nga bu diqka, kam ronë zino, e ta s'poti që shpeja bose, e kam një dashnore qeter, s'poti kanë me qumësit, do me thonë ata që ka ndohë s'kur kur qonë. O ti ka dalë mërë, qka kira? Zino! A di qka do me thonë zinojë? A di në qëfar krimi dhe gjunojë, Allah u tani ki bo? Ja i nërëq me Allah unë tanë për atë gjuna që e ke bo. E ta është bisedoj shë halal. O të aveni ma gjej një grut ndërshme. Pa e i ndërshme, o që qanë. Ki shumë i ndërshme, një grut ndërshme. Qafkat e qafkat bir. Plumbat e plumbat bir. Në tharo, sa je i ndërshme, qa që Allah u kërujen ta dhuron të ndërsh, sa i ndërsh, sa e kontrolën vetë, sa e run vetë, për këtë asie, rujeve të në tone, që Allah të begatoje ditën e martesës, të jesh i lumë tërë si që kanë qenë shok të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, të lumë tërë në dunjohë, të lumë tërë në varë, të lumë tërë në akheretë.